mirëmëngjesi, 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 mirëmëngjesi. Ha, do të takimi juaj. Jo ti, pas 5 muajsh. Ua. E di ai? Ai, e di ai. Ai do të thuash. Ai ardhi. Ardhi, ardhi ai. I la bletët atje. Aha. Na solli gjëmbat neve. Jo tek ne erdhi mjalti. Ah, pra, pra se me që la bletë. Po kush është ai, do thon juve. Andrea Vreto. Andrea Vreto. Mirëmëngjes, mirëshëndet. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Si je? A do përshafojmë edhe një herë? Hajde, përshafojmë edhe një herë. Pari mos e prishim fare këtë të lyrë. Po ku je mërë qënë, ku je mërë djallë, ku je mërë? Se ngele njërës duke shkruajtur, ore juve gjithë, ju shikojmë njëri këtu njëri në aty, atë djallim se nuk e kemi parë. Që të thosha, unë është duke u marrë me bletët? Po pëse mos e o thosha, mos e gënjeje. Mos e gënjeje. Me këtë punë jam marrë, po bëjë rëthi muaj që jam, që e kam letësuar punën, edhe jam rikëthyre në Tiran për të dhe një intervista për të. Surprizuan, këta nuk e besojnë. Unë një thashë, ore ka biznes tjetri. Bravo! Rriti këtu. Rriti, na tjetri. Rriti një që kurdi. Ore, mirë koshere, pës në sole një këshu një nga to plaka që janë ato. E, ne kemi 10 vjetë që i lutë e biznesi, që sa e si e lërë. Lërë, ja të da një. E, është nga zona. E, juve. Në gjego laj produkt. Ti vetëm nga tregonë për ato petlat e fshira, po së në i këtë cilë kur. Dhe vazhdojmë me biznesin të ndetë, themi këshu, sepse personalisht ishte... A jeshtë një biznes familjar më shumë, nuk është shumë i fokusuar i zmadhuar që biznes që ashtu, për është një punë që merem gjatë kohës të verës, për puna baza është kjo që kam bërë dhe që vazhdoj të bëj, aktor. Aktor? Po. Po si aktor? Aktor. Aktor. Po, unë të thashe edhe që në prezentim, të një projekte televizive, se këshu mundohemi themi për artistët. Ty do të shohim, ose këndërmën të jesh në pjesën të një projekti televiziv, sepse shumë aktorë po i shohim gjithandit, për momentin. Para vitit të ri nuk besoj se kemi një projekt konkret, pas vitit të ri... Do ham edhe vitin e ri, për të rehat. Do ham vitin e ri, do mere me disa problemet mija të shëndetësore, jo disa regullime të imazhit. Për shëndetësore... Do t'i bëj më në fund? Më në fund, kemi pak kohë të lirë. O, urime! Qëdeshë, taj, po të ndoj. Në shala, nuk kemi dhimbje, se po më ndojemi. Qa do bëjmë, se kemi shumë kohë që kemi diskutuar. E para do bëjmë unë në cubi se një problem, për shemë, që e kam pasur, ka thënë doktorit, do të bësh rrethmosës 27 vjeqë, 25 vjeqë, që mbyllet. 27, 25... Pas e ato kaluan, unë isha i zënë me televizionin, me aktrimin. Opja, në anëzorë në aktri. Kujto pas ishte doktori. I që e të misjarin si doktori. Ja, si që e thamë, aktrimi nuk në latë kujtë shtoheshim shumë vëmendje këtyre, edhe do mere me këtë punën e sistemimit të vetës. Do t'i kusë sistemimit të vetës. Pa një tre mujosh. Po, kjo ka ishën sugjerim nga mjeku, apo edhe kolegët e kanë vëndë, më të në të kanë thënë që pëse, si që është... Ndryshon ka një asin. Kjo është sugjerim shëndetësor, pasi unë një... Nuk e di, si thane, kam thyrë kërë kam qeni vogële dhe nuk marë fry me një kraje, kuptone, dhe do bëhet një pastrimi kockës. Eshtë një ndërryrje që e kam shtyrë gjithë mod. E kemi qef. E kam e qef, po nuk po mund të pasë. Nuk po të mbanë, s'ke paj. Nuk e paj. Të mungojnë kolegët e Kalifornias? Unë do vazhdoj të them 2XL-ja, nuk e di. Unë jam akoma. Po, po, 2XL-ja. Êshtë arsyja, dashuria që kishim në atë staf, është arsyja që pëse s'po... Po lëvis për të gjetur diçka tjetër ose për të gjetur atë ngrohtësi, e kam menduar si të vështirë për të gjetur me atë ngrohtësi që kishte ai staf. Edhe jam shumë i lumtur. Sa vite u bën drejtësi? Unë do të thras drejtësi. Pa fund. Cubi u bën diku gati. Sa vite u bën? 10 vjet gati me të një me këtë staf që unë kam. Me ata, jo me mua. Me ty me 20 vite ndërprerje. Si ka qenë ardhja jote në 2XL? Nga një telefonate bosit. Më telefonoj turi një mëngjes, më tha, ti a ideali fresk fare, tha, po, i tha shumë. Ne tha, kemi dëshirë të kemi pjesë të apartamenti 2XL, ka qenë koha kur është larguar Gent Zeneli, Ermal Mamaqi. Okej, i thash, po, kur do takohemi, ajde në Don Bosco, tha, takohemi, e prita, i shkojta prapë më po presu, i thash, kam një orë. Këtu jam unë në Don Bosco. Tu, në që në pritë mëngjesin. Po, më tha, mua, mirë, tha, ajde pak të lartë, unë gjitha unë aty.
I tha se kam një komplet edhe realisht, unë nuk e dija që a ishte me pozitat, ko e di, me ato posta a ishte renda, e dija një person që ishte drejtus në këtë emision që përmë shumë shumë shumë. Posta të renda. Edhe pas të më tha, do vish nesër, tha në 10 e gjysëm, tha të kristali. Më falni. Okej, do vi, thash, vajta atje. Erdha, than mua Juli, po ti tha. Djali. Djali tha. Gazetat jo këtu, për jashtë. I tha shune, mua më ka thënë turi të vinë në djetë. Po të ka thënë turi, tha, u luktu dhe mos u qo për asë një arsye. Ula, ti e unë prita turin, thash mos më thoshte, gjaj filluan këta boba, pas thaj, wow, i unë për ria si mërcitur, se zbeja do të ashtu, e këpëton. Mbaruan ato provat, i pari unë që mbaruan miru pafshem të ature, largujem në të lirë. Ndaj, unë kësha ndajme dy orë, se prisat më të është e shka. Më falu, shëku më harrove. Dola unë i pari. Më kapi kështë rrugë të tha mua, të duke të vështirë kjo puna me këta, dhapi, thash, unë ku di unë atë? Nuk e di, thash. Pa, ajde, thash, se të mësoesh. E që nga ajo ditë? Kështë e njësë të tjilë, në turin më ka. E kështë e bërë fatë dhe e ka pasur me shumë shumë dashuri që të më mbante. Nuk e di, e janë disa arsye. Në më të mori ditën e parë, po themi që ti të shikoje trupën. Konkretisht, kjo ishte një dashuri e vlajit të turit që tha të ka pëlqyer Elio me këtë rolin, të freskë fare. Qëfar ke bërë të freskë? Si ka qënë njësja jo të freskë? Për gjithë njërë që nuk kishim aktrim një mëngjes, nuk u zgjova si një mëngjes i zakonshëm. Ne frekuentova shkollën. Si ju është para se jeni në mëngjes. Ne frekuentova shkollën në 10 e gjysmë. Aha. Po mirë, jo ndonjë gjë vet. E veçanta ishte se kishte vajtur, kishin vajtur disa veta për të parë student për audicionet të një seriali, edhe unë nuk isha, e kupton, që për atë gjë që duhet atë ditë që duhet të isha. Edhe unë, thash, o shqyqyrta, se kanë qenë këta, s'kemi bërë mësim, po ju direkt mësim, i thash, shqyqyrta, s'keni filluar, i thashun. Po jo bre, tha, po të donin të të shikonin, tha. E o mirë, i thashun, tani, se e dhëmë, nuk e dhëmë. Sa vëndështë. Ok, tha, dakor, bëmë marua mësimin, tha, keni takim 5 e gjysëm, tha, në Don Bosco. Ok, thash, pa tjetër. 5 e gjysëm e vinde mamaja nga Erseka, unë nuk i kja dotë. E lasht ta kimi në nëke. Se tash unë do vema tjeta një, do në shikoja, i një ka parë në mëngjes këta ku di unë. Edhe si këto sikletet, jo me shkollë ishe me ke pasur. Jo, po kur je në shkollë, nuk e vret shumë mendjen për një punë, ose për diçka se kënaqesh me ato materialet në shkollë, jo ti përkushtojnë kësaj, edhe i merë këto që gja. Kjo është thilbi që duhet të ushtrojnë. Pasta janë këto të tjera. E ne, se me marrin këta të klasës, me thonë, Andi, po këta të kërkojnë, thot, pse nuk po vjenë ti, thot. A më kërkojnë, se tani u beqesh gja seriose. Se po, se thash se ishe takim në grupë, po më kërkojnë, thash, direkt, edhe shkojnë, të bërë. Më takojnë, mi japim të materialin, ishte një YouTube boy, një djal nga fshati që, ej, kërë jeta në fshat me mamin me. I kënë qëmë si material. E ledzova, unë shumë mirë, tha, do vishta ta ledzosh ta për 2 ditë, tha, në orën 5. E vajta unë. Vajta unë, pesu materialin se kësha ledzuar për erë të djeta të ditë. Proba tavolina. E ledzuam në një zyra atje me këtatë klasës, morën dhe një djal tjetër nga kursi, u thanë falem deri tjerve, na thanë që do vazhdojnë serialin, u caktua, po thanë do vini dhe ta ledzoni në sytë të dikujt, thanë. Po. E okej, thashon. Po, ha, kush ishte? Turi ishte aji që vendoste aty, po, kush do vazhdojnë, e kam ledzuar një ditë. Turi ka qenë në flokë qethur atere, e kam ledzuar, i shumë djali mire është kujtë, edhe më morën atje, mua e bera aty YouTube boy, aty ju pëlqeva pasaj, i pëlqeva Turi dhe më telefonoj për te. Atyre, le temi që Turi është një ndër njërës dhe më të rëndësishëm një jetën time. Në jetën time, po, pa tjetër, pa tjetër, ta theksoj ma dje, ta theksoj ma dje. Po pra, ta nënvizoj të bjeme me tush. E pra, do... Me tushke. Se të dy momente shumë të veçanta, ato kanë shënë ta akademia dhe pasaj që u futaj le temi zyrtarisht pjesës e aktimit. Po, vendimtari, aji që ka marrë vendidhe atje për të pranimin tim, se për dersa mua më thanë, okej, do jesh, po më thanë do të aletëzosh njerë tjetër për të vendosur më tej, i bie që aji ka qenë. Mirë, me gjitha të mësarë në gjithë të rëndësishme, sepse Turiani ka qenë producentë.
Po. Nuk e di, atë kohë ka qenë drejtor në atë televizion dhe duhet të vinte të shikonte çdo lloj hyrje ose njerëzit që do hynin në këtë televizion. Patjetër. Kështu e mendoj, se isha shumë i vogël për ta gjykuar atë kohë, nuk e di, çfarë pasi fillova në apartament e kuptova që ky ka qenë drejtori që më ka marr atje, e kupton? Ky ishte ai i madhi. Ky ishte ai i madhi. E kishe menduar ndonjëherë se do të ishe tamam me aktorë të tjerë, do të ishe brenda një spektakli, unë kisha ndërruar, po ai kishe menduar. Po, ai kishe ndërruar tani se kemi ndërruar edhe mbas së rrugës. Po, keni ngatruar. Keni ngatruar këtë rezi. Keni pagat të foton, ju lutem. Një më përpara. A fut të Julit, s'ka gjë. Një më përpara. A më fut. Na sillni Julin, po. Ishte Julia, nuk ishte Andre. Po, kur të kenë kohë mund ta heqim pak. Po, ose mund mos e ti bëjmë skip. Po. Po Andre, po çfarë ka qenë roli më i veçantë që ka shënjuar jetën tënde, se ke pasur shumë eksperienca, ke pasur shumë lëvizje në për role, ke qenë shumë kameleon në për role, po çka ke atë rolin që ti e pikas? Shikon, ne rolet që na jepnin më shumë kënaqësi ose që ndiheshim më mirë, ishte rolet që luani me njëri tjetrin, për shembull profesorin që luante secili një nxënës të caktuar që ishin prapë me njëri tjetrin, pa. Jo me një skenar 100% të përcaktuar, logjika apartament, ato i shijonin pafund. Pa. Pastaj që të themi një kameleon në rolet të mëdhaja, unë nuk jam, e kupton? Tu hop të rishe vet, pra noi nuk jam forcë. Ke bër më shumë, dhe e ke gjetur veten apo të zgjon rolin dhe ke thënë okay, unë do të shkatë? Jo, e kam gjetur veten te këta rolet, për shembull që të bëja të bullizuarin, e kupton, duke e pranuar më së miri që ishte një aktrim dhe në fillimet e mia i kam pasur shumë të vështira në këtë pjesë. Këtu, këtu na trego pak. Fillimet e mia ato sikletet për shembull dhe kur e kujtoj për shembull që kthehem mbrapa në kohën e apartamentit se e arrita shumë lirimin, lirshmërinë e vetes ndaj skenës ose këtu në një kohë shumë të gjatë me këtë staf, e kupton? Gjatë të cilën personi që unë të thashë ta analizojmë dhe ta bëjmë tush, e ka pranuar dhe mua më ka mbajtur, e kupton? Dhe pse këto siklete vireshin re dhe këto jo ratliqe, ke parasysh timet ose jo një performancë e shkëlqyer që mund të pritej nga njëri, por dashuria, sinqeriteti, pastërtia dhe kalimi mirë me grupin ka bërë që unë të vazhdoja gjithë këto vite. Po, familjarët, çfarë mendonin kur të shikonin në atë rol? Mendonin diçka tjetër nga Andrea, apo thëshin që, okay. Tani familjarët gjithmonë presin më shumë, ka parasysh që të thonë djali të bej të gjithë rolet kryesore, edhe në këto seriale turke, mundësisht të i marrë djali të. Se i meriton o va kryes më i mirë. Kryes Osmani nenës. Kryes Osmani. Prindrit e ke para se gjithë se unë jam munduar të shpjegoj këtë gjë që në profesionin ton ka dhe aktor shumë të mirë që do luajnë heroin, që do luajnë, ka dhe aktor të dorës së dytë, ka dhe aktor. Rolet të gjithë rolet do luhen. Të gjitha rolet do luhen. Po jo me mamkë, ti nuk e meriton. Unë edhe vetë në fillim e transmetoja dhe ata e vinin re këtë gjë. E pikërisht e transmetoja në fytyrë. Kurse me kalimin e kohës u mësuam dhe këto ishin mezi pristim të ndodhte një gjë e këtij lloji, një ndezim i fortë të çështit. Sa më shumë njerëzit kur e kuptoje që ajo ishte po, okay. Në fillim e ka pasur shumë të vështirë, pra ndihesha shumë keq nga mendoja se të gjitha këto bullizma të ishin ofë emra si personale, isha gjatë të cilat kaluan me shumë. Aq më tepër tek apartamenti 2XL që duhet krijoni vetë situatën, mjafton që një indici dhe pastaj krijoni vetë situata. Si ndihesh aty në raport me kolegët? Kur me të vërtetë ishe në rolin e djalit të bullizuar, por që ishe përballë situatave që nuk i njihe totalisht, sa do pritse, nuk e pi u ujë. Ka shish pa djali. Le më thaj gjithë me. Ti do të pritet të tua kështu bëj. Kemi pas ke qenë. Po ka shumë në toj Salik Meri apo të kisha folur ka shumë. Toj po të kisha folur Salik Meri. Nuk kam folur ka shumë. E lodhe djali, na i bëre një dorë sot. Po të servis për projektin. Në video u bë gati. Tani që nuk që ishte kështë që ishte konkretisht të budhizma si përjetoja si. Po, duke shënë se ishin situatat të tila në 2XT për shumë, që personazhe ose kolegët e tu duhet të sajoni, duhet të krijoni situata. Pra, që ta sa rolin që në apartamentin 2XL, nuk ka qenë skenari mirë fill dhe ti nuk ishe në lëkurën e një karakteri. Pra, të ndryshonte në moment. Ishe ti në një situatë. Po. Normalisht njerëzit nga jashtë, publiku e merrte të mirëqen që është Cubi, po, është Andrea, jo personazh. Po, pra, po.
Natër e thana ato kështu. Nuk ndihesha keq për shembull që prodhoja më pak. Ndihesha me sedër kështu, por ajo është çështja aftësishe, ke prasur të prodhosh aty për aty, si në apartamentin 2X. Po, po. Prandaj janë që shkallët e ndara. Atje dikush ka procesim shumë të shpejtë dhe është shumë i fortë dhe natë të logjikuar në atje, dikush është pak më ngadalë. Gjithsesi duhet të kesh dëshirën e mirë dhe të kuptosh që aty po bëhet për të qeshur, e ke parasysh. Po, po. Sidomos ato skenat. Kemi ardhur për shembull të ofendojmë Andin ose të tjerë. Ato skenat në shkollë kanë qenë fantastike, ju të kuptoa. Këto i kemi pa edhe tani për shembull këtë periudhë që ishim në Kalifornia. Kur arrinim që kishim një material të këtij lloji që do ishim si në apartament 2XL pothuajse, ishte e shijonim shumë. Pafund. Ke, të kanë gjetur ndonjëherë hatri me ndonjë nga kolegët? Po jo, ne jemi... Po jo, ne jemi... Po jo, ne jemi... Po jo, hatri, bra, ma asë njësë, më në ngele më kanë bërë. Po lere të ngele. Ma asë njësë, më përkoktime. E, po që të zdika kjo? Po jo, bra, ma asë njësë. Po të kanë ngele, po nuk do të thuash. Po asë njësë, asë me Albanon, asë me Julin, asë me Igin. Asë me Albanon, asë me Julin, duke të nkash. Asë me Albanon, asë me Julin. Jo, kemi një periud që nuk kemi komunikuar në telefon, po jo, se nuk kanë ngele. Kë, me Albanon? Po, s'kemi folur më për... Për pak kohë, po jo përse për noi problem. Po sa e vështirë është për një djalë nga Erzega që të integrohet në Tiranë? Sa e vështirë është që të çaj vetë rrugën e ti? Shumë e vështirë është, por jo e pa mundur. E ke parasysh se mund ka pasur njerës që të nga rrethe më të larkë, ta kanë qarë akoma dhe më shumë, nuk do të gjë. Këtu çdo gjë është e vështirë, jo të qash për akrim, për mendimin tim. Po gjithsesi në aktrim është pak. E si kleçme, pak mundësira të pakta, pasi dalin 13, nuk e di kur isha unë, dilin 13 studenta në vit. Tani s'ka fare student, mos e prit më. Tani s'ka hiç. Jo, më ka se unë shikoj në kanë. Regjia dhe aktrimi kanë se dalin studenta për vit. Por nuk shfaqen, nuk ke ku i shikojnë të shfaqen. E kupton? Sepse është tregu i tillë, tregu është i vështirë. Nëse përpara ju jepej mundësia dhe shansi për të futur edhe për të qenë pjesë e aktrimit ose e këtyre show-ve televizive. Ja, të bukurit e dhe otë që si është, njëri më i bukur se tjetëri. Ja, ja. Tu kemi qënë në duplex. Në duplex, po. Në duplex. Duplex ishte forma e apartamentit, po, keni shënë se për unë, e di, ju kam ndjekur shumë, du më thënë duplex, apartamenti. Autografi në drejtës. Me thënë të drejtën, jo shumë, sepse thash, janë fanatike atyre roleve që bëndit ju të apartamenti i tjë. Ishte një format që ne e kishim parë, publiku ishte mësuar me atë loj formati, sepse ne kishim emisionet e tjera, si Portokalia, si Alpazari, pra është ai loj formati, ndërsa apartamenti 2XL ka qenë risi. Ka qenë një gjë komplet ndryshe dhe bukra ishte se u përqafua në mënyrë të frikshme nga të rinjt, sepse i pëlqenin ne si jo si karaktere, po ne si vetë, jam në situatë. Gjendja juaj komplet. Dhe gjenin vetën në vetana. Ti e di shumë mirë se sa tak njerëzit po të bëjnë akoma ditë sonë duke parë apartamenti 2XL, domethënë. Edhe ty ndrec. Po, po, po. Sepse bëjnë... Pa, po, e shikoj atje në TikTok, e shkoj Andrea Vreto sa dalin, po, se jam aktive. Po, ku e ke ndjerë më shumë knejsin? Nga publiku në sal, apo nga pritja në televizion? Ja, nga publiku në sal, dhe ishin emocionet të papara. Ne kemi pasur një publik, si do mos apartamenti 2XL, unë dhe pse kam pasur aq pak role, ka pasur një publik që të emocionon të kur dilje vla, dhe të kënaqte po aq shumë sa të emocionon, dhe ka qenë plot, sa atje nuk ka pasur të duar trokitura, ka pasur të duar trokitura me kem, me duar, me ulëritje, me... Nuk e di, ka qenë një publik shumë i zjartë në këto. Po çfarë ndodhte në momentin që ti merje me njëherë komandën, ti dëgjoje komandën tënde në kufje, që ti do përshtatesh e këtu, do përshtatesh e atje, ose që ti do bëje me njëherë këtë simbiozën që do kaloje. Andrea futu bërë të... Para pire, kompleksohesh akoma më shumë. Para. Pas taj kur filloja, më ndohesh atë lirohesh atë fakt. Në lirohesh. Kishte rase që turit të ulërinte në telefon që Andrea... Në telefon, jo, më e kishe tukit. Atje në telefon, sa shumë. Mirë, faleminderit, jam mirë sot, jam shumë mirë. Turi është munduar me gjitha mënyrat, me të ulëritura, me të qetë, me shumë dashuri, me më pak dashuri, me të çdo gjë të mesme, që të më shikonte sa më mirë. Edhe të ulëriturat kanë qenë pjesë. Po me njëri tjetrin me të sharrat si kanë qenë mirë? Jo, kemi qenë shumë stafi mirë, kemi pasur neve. Jo, që shajsh ti, po këto të sharrat me lezet. Po jo, më shumë. Jo, këto të sharrat e forta mund i kemi pasur, e ke parasysh për iksa arsye të rënda, kurse të sharrat me lezet nuk i kemi pasur asnjëherë vëlla. Ajo është arsye që ka funksionuar dhe që pse e kemi të vështirë për shkakun për të kërkuar diku ose për të hyrë në një staf tjetër ose për ta parë veten diku se kemi pasur një dashuri shumë të madhe dhe një harmoni shumë dhe për të gjithë, jo vetëm për mua që mund ta them unë si më i vogël, po për të gjithë. Po se dukesh si tim. Ishin të lumtur dhe për shkakun dhe kur vinin njerëz të rinj, ishin të lumtur të rinin aty në atë staf. Ishin shumë të kënaqur.
Pas po shkojmë këtu me Gentin, me Gentinela, me Julien Genti, pjesë Planifornës. Po, po partneri me cilin ti përshtateshe më së shumti, që e gjeje shumë veten. Po me të gjithë njësoj ishim, ne nuk këtë bëjmë, nuk e kemi pasur si shtatë. Ja, thot gishtat e nënës. Jo, unë e besoj të kjo pjesë. Jo, me në botë, sepse do kisha diçka me të subim, shamu që ndiesha më mirë me Albanën, ose të ndiesha më... Jo, në aspekt roli po flasun, jo në aspekt personal, në aspekt roli. Kishim ne për të ndjerë mirë, e këpëra se nuk ishim aq kosa da me ndonjë në rolin për të ndjerë aq mirë, duhet të ndieshe mirë pa tjetër. Andrea, po i këtë në mënyre i kemi kaluar shumë mirë. Jo, unë e kuptoj, e kuptoj vërtet sepse... Për realisht, për që nuk është edhe të themë, sepse fakti që ne vinim nga 2XL-ja dhe më pas të Klanifornia, dhe përthë ne kishim ezauruar të gjitha këto problematika të tipi që unë kam një personaj dhe kjojnë personaj dhe të kemi pasur luft të brëndshme aktores e me njëri tjetërin. Jo, ne kemi punuar në grup dhe kjo e ka bërë 2XL-ën të sukseshme dhe ne këtë lidhjen që thotë ndreci të lumtur me njëri tjetrin. Nuk thonë, ne kemi pasur dhe jetën dhe për tej provave, shumë të lidhjen me njëri tjetrin. Dhe në fakt, Chelsea shumë i rëndësishëm i kësaj gjëje ka qënë Turjani. Po, po, e kam bajtu stafin shumë në... Ne kuptuam që Turiska e ka ndryshuar njëtën Andreas të pësishën e fillimet e vetë. Gjithë menagjimit, po. Dhe në fakt të gjithë njërësit që ne kemi tuar, po themi këshu publikisht, jo biseta që kemi bërë më pas, ta kanë përmëndur që se sa rol të rëndësishëm ka pasur Turjan Hyska të kë raporti që keni pasur. Turi dhe jetë me lemës tani, dhe duke e zënë lemës atani. Gjithës si bëjmë një ftesë publike, duke e bërë një vrap tani në këto momente. Bajtër qupën. Bajtër qupën. Ku të erë të lajme për të mbyllu Klanifornia? Ndjeve kesh, u mërzita? U mërzita pak që nuk do isha me stafin që doja, e ke përra sush për jo shumë për të shqetsuar që qërë do bëhet më mbrapa, nuk e... Ne të quditrisht e morëm të gjithë me shumë sportivitet. Jo, nuk e kishim për kështu. Nuk ishte aji ankthi që bo se... Nuk kishim pse të stresohesh i masë njëri. Konkretisht nuk jam stresuar unje, që kam qenë aktori më... Djalimi i vogël të zemë, ke parasysh, nuk jam stresuar unë, jo të stresoj njëri tjetër. Po, po, jo. Po t'i shikosh, jam në përpon të secili. I ke parë, pikërisht, të kolegë të tjerë, të quna, a i ke parë Visjanin, e ke parë Portugali? Asnjëherë, si, këshunët e po, i ndjekë. Jo, jo, a i ke ndjekë, po, i ke ndjekë, më pëlqen shumë Visjani pa fund, Albano më pëlqen pra pa fund, Juli me kam ndjekë në ti në Instagram, do bëjnë emision të vetit. Sa po të po i thosha që të gjithë quna tani, janë e elitën e mediasit. Si cupin, nuk e hape përdo. Nuk e mushi mërdi në nëjë vërti. Njërë në sistemua. Po ta ishte këshu, okej, nga në gjithë njërë, okej, këtë cupën tonë të pak e sa përdoa. Në regu, mërë me pjesën tjetër. A një në shpresojmë që të shojmë edhe ty, diku. Po, pa tjetër, ti bëjmë pra këto ndërri. Do me thënë të hame dhe vitinerie, thamë, do hame dhe vitinerie. Po se dhe këto e hame dhe vitinerie. Tani, ti po pretë që të shfaqem me një lukë të rinë. Po, po, më të përti. Okej. E kemi të filmuar. Se dhe shdo të tani me shokët dhe me shokët e mija, do t'i ndaj këto. Dhe ju e dy qoj fatës për në Shqipni, sa i bukur jam për. Unë me këto do t'i ndaj. Ore, unë do të qikoj pashuar. Unë do të qikoj se ne grupin e kemi akoma. Unë kështu që vazhdojmë flasim me ndë. Unë do të qikoj, po duhet të qikoj në edhe këta. Po, po, të lutë. Kolegët e mi të rinjë. Normal. Dhe ka një gjithë se e fa publikisht, sa publikisht. Ja, Juli, ja, Juli, ka dalë për peshka të. Po, arë, gjia, është Juli, ajë nuk është ndreci. Edhe, po, nese, po në thonë që janë foto të dërguar, që këshu qithë si. Okej, se janë nga gjyrimet. Pisa e kastit e gjyrimeve që janë bërë edhe në teren. Sepse ka pas gjyrimet në teren, po. Që kështu nuk kemi asë problem, që kemi edhe këtu gjyrimin të rrenja është. Po, kone koronës i shatë. Po. Tani kur thua, se këtu më kanë gjelur mua, kur thua pas dhjetorit, ke projekt konkret? Po, kam një projekt konkret. Oke. Ku si qështë e? Po, jam obsedu me disa miqe edhe shokë të mi të brezit tim. Nuk është firmosur, nuk është... E kemi film apo teatr? Teatr. Oke. Ka që një shpaqe e mirë shumë. Pas sa vitesh do mund të rikëthesh në teatr ti? Ke luajtur në teatr? Kam luajtur, kam qenë akademi, këto vitë në vitë të tretë shkollës, një shfaqe me i projekte edhe në Macedoni, edhe të në teatrët metropolit. Në ka të mu dha një 7 tera, një shfaqe, 8 tera, në base. Edhe ta një rikëthesh pas sa vitesh? Një projekt me i film që duhet të mbronim shkollën, dhe
Me këto shfaqjet e akademisë? Po. Pastaj doli televizionin në vitin e parë master edhe pastaj u lëra. Pastaj më pafshin. U sistemuan pastaj, hop. Në vit të dytë master, 22 vjeç kam filluar në apartamenti 2XL. Ne si e mbam. Tani bëj gati 30. Edhe tani u fini. Tani jemi loading. U fini me njëri tjetrin. Ja më thia sa nga dal pa kona bi. Sa ka dal kolegi ta kom. Sistemoj tani kur të bësh edhe këto. Dhe flokët. Bëj ca gjëra. Jo më se i ka po. Po ti gjithë ato mjalë që morë ati e bletët. Ja, ka qëto shëndetësore të lale dhe këto shëndetësore dhe i ka. E shere, mashallah. Në fakt edhe e ka pasur gjithë kosë dhe pak. Po, ndijej, realisht. Edhe ndije. Shqetësim. E parasysh si me unë të zënë. Edhe është një problem që duhet bërë kjo, nuk është se është që do të bëjmë për të mbytur Instagram. Nuk është se do të mbytë Instagram. Po mi, ma të rastë edhe shmëtësojmë. I aktë në TikTok? Ato do të dalë. Jo, nuk jam në këtë rjetët sociale shumë aktive. E kam menduar të mbaj pak si më private këtë rjetën sociale, kështu për këtë rjetën. Po bollën mbaj. Jo, ka është shfaqur, zdo loj pjate. Jo, nuk e bollën mbajte. Unë mendoj që ti e personazh shumë i mirë, ty të kam vlerësuar të tjerë njërës dhe pa tjetër, përderisa keshën ka shumë vite në ekran edhe në spektakle humori, por mendoj që një personazh si puna jote në rrjetet sociale është tani është bërë tet masive në TikTok. Në TikTok ti jesh vetëm njëri on top, që kshu merre një herë si sugjerim i sor këtë. Mendoje. Ajo të mbyti sa të mbyti me pyetje tani dha dhe një sugjerim. Tani duj prapë. Shikoje një herë. Tani e gati për të dalë një herë. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Ishte shumë kënaqësi me u kënaqësia, ti isha edhe unë me ju. Qesha shumë, u kënaqja shumë, kishë marrë malli për të falë. Të shumë pak herë, po të zgjohesh. Jo, të subzgjohem, nuk e kam shumë të zgjohem. Sidomos kjo periudha e Beharit që u morëm me këto punët. Tani edhe një pyetje tjetër, ore, i habitur që është zgjuar kaq herë Cubi këto kohë? Se të gjithë janë habitur i ka lënë mendje. Cubi ka qenë shumë korrekte në çdo lloj pune. Ua! Hamo flisni. Ore tani kush gënjen ti apo ato ti? Ora shumë korrekte, shumë e dashur, shumë e paqësorë, shumë e sjellshme në çdo lloj stafi. Nuk e di si po u trajton ju se mbas janë fillime. Po ashtu. Me tas ka këtu. Da ja. Po ja bëjmë gjitha këto pyetje, po se pyetem nga jeta personale fare. Jo, jo, lema, ato radhës tjetër pas operacionit. Në një çukë me. Ba, po pas. Mos i konsumoj të gjitha tani. Mos i konsumoj të gjitha ashtu tani. Shpresojmë që ta japësh dy lajme. Po, po. Lajme të mira. Edhe me ima zonë mi altë me vete. Pa tjetër. Do të përpëm lajme, bështu, nga një luçkë. Pastaj nga mbrapa mjallit, ku të jemi gjithë. Pastaj do pini gjithu, ja, këpër asusë. Po, normal, u i kemi plotë këtu. Të da bjerë në së të bakë. Ndrejtë, shumë falemderit që me erdhe. Falemderit që të kënaj si të vijar këtu këtu. Duhet të nëzirja dhe në i lekë shumë bërë. Po, qoka, po. Po, shgotës cubi. Se morën për të fërë. Po, kurs dhe gjyrkasë nuk e marrin portofolin me veten. Po se mora. Jo, be lasë makinë, mos dukesh atë shumë në media me çfarë pas. Ne marrë ato se velere. Po ti e pesh edhe cigaret vetë ai mora me vonesi, mos e mbaja paketën. Është si çert ideal. Faleminderit shumë dhe shumë sukses janë. Faleminderit dhe juve sukses me emisionin. Jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Tashi jemi po. Ne rikthehemi vetëm pas pak.